Ndryshojmë temën e informacioneve, Sofra Tiranase, eventi i përvitshëm që kremton traditën e kulturën e kryeqytetit, është mbajtur edhe këtë vit në Pallatin e Kongreseve me mbështetjen e Birrës Tirana. Këngë e valle jehuan në sallën e madhe duke mbledhur në skenë e në holl më të mirën e artit dhe shijes. Sopranoja e njohur Ermonela Jaho ka interpretuar në Sofrën Tiranase një festë e traditës kryeqytetase e organizuar nga Fondacioni Arben Tafaj. Rrugëtimi emocional i Sofrës për më shumë se një çerek shekulli dhe ideali i Arben Tafajt për të mos e komercializuar duke e ruajtur si vlerë shpirtërore të Tiranës, u përçua edhe këtë vit, përmes emra artistësh e pjesësh artistike që përcollën më të mirën e kulturës së zonës. Një festë me këngë e valle, Sofra Tiranase erdhi në edicionin e 31 në Pallatin e Kongreseve duke ngjitur në skenë emra përfaqësues në lami të ndryshme kulturore. Sofra e Tiranës, ashtu sikurse historia dhe tradita prej një çerek shekulli, do të vijojë po me atë emocion dhe po me atë asht artistik dhe kulturor. Interpretimi i këngëtarëve kishte si qëllim mbajtjen gjallë të traditës, ashtu sikurse në çdo vit, në çdo edicion të saj Sofra, sjell pikërisht këtë interpretim të traditës që bashkon të gjithë brezat. Kjo është hera e parë që bëhet pa Arben Tafajn. Sigurisht ky ishte emocioni i këtij eventi dhe kjo ishte edhe përgjegjësia jonë e madhe, por ne mendojmë që Arbeni ishte këtu dhe ne e çuam amanetin e tij deri në fund. Sofra Tiranase kremton më të mirën e artit, por edhe të shijes, duke u mbështetur edhe nga birra Tirana e cila është cilësuar si mbretëresha e qytetit të Tiranës me një traditë që zë fill në vitet 1960, duke u bërë një pjesë integrale e kryeqendrës së vendit. Birrën Tirana kemi prej vitesh bashkëpunëtore dhe mbështetëse në këtë event, edhe jo vetëm nga qasja e emrit që e mban me aq krenari si produkt, por dhe fakti që realisht është një produkt të cilin qytetarët e Tiranës e duan shumë realisht edhe ne jemi krenarë që e kemi në rrugëtimin tonë. Të ftuarit shijuan birrën Tirana në koktelin pritës përpara koncertit, në çdo tavolinë siç bëjnë prej dekadash në festat e gëzimet e tyre. Tashmë, birra Tirana me teknologjinë dhe investimet e kryera ofron cilësi të lartë dhe autenticitet për konsumatorin kudo ku ajo shijohet dhe bëhet pjesë e tryezave dhe ngjarjeve festive.